Përshëndet e miq. Mi mbrëma të nderuar miq. Mirë se keni ardhur, ose më saktë, ja ku takohemi në këtë ditë të parë të kësaj jave, e fundit për këtë sezon, dhe gjithmonë me atë emocionin e bukur për të përcjellë tek ju ngjarje, data, lajme, gjithmonë në këndvështimin tonë satirik dhe komik në Fake Off me Gonin dhe Jeffrin. Sot, 22 Korrik 2024. Cila është ngjarja që ka rrokur gjithë botën? Në një farë mënyre deri në shok. Biden të rihiqet nga gara për presidencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pas presionit javë pas jave, vërejtë një pas jetë që ka bërë Fake Off me në krye drejtorin e saj, zotin Jeffrey Zennelson, më në fund fare u bë realitet, duke që në një farë mënyre duke shprehur në mënyrë të unifikuar mendimin dhe propozimin e shumë gomerve në Amerikë, në partijës gomerve, partija demokratike, Jeffrey bëri realitet dhe bravo i qoftë. Të lutem, Mondi, na jep lajmin. Joe Biden është tërhequr nga gara për presidencën amerikane, një vendim i jashtëzakonshëm ky që trazon politikën amerikane dhe zhyt në pasiguri demokratët vetëm disa muaj para zgjedhjeve të nëntorit kundër Donald Trump. Sot dua t'i ofrojmë mbështetjen dhe miratimin tim të plot që Kamala të jetë nominuara e partisë sonë këtë vit. Demokrat, është koha të mblidhemi dhe të mundim Trump, tha ai. Do më falësh tani. E para punës një që ishte shumë kontradiktor në gjithë shka që ka shprehu, se vesh të tjerave, tha unë nuk jap dorë, që unë do vazhdoj dhe në fund do fitoj, dhe pastaj pa pritur, si ndodhi? Shka? Dhe këte zota besosh. Shpëtova Amerikën nga lufta gronë lakve. Qa thua? Mos jeti presidenti i Republikës së Çamërisë, fletë me UFO-t, me budallëqit. Po jam të rezit, jo. E ma ka të varë, tani, Jeffrey. Por jo, pandaj e fshehu këtë të rezit. Ma të shpigojnë, që kësi. Si e bërë, e më qafsh, ha. Të lutë e mundi i fokusohe, gënjeshtë në radhës. Zotit Shalsi, ambasadori tonë në Amerikë. A të ke vënë, Shalsin ke vënë? Se është e vinë Bushati. A, ky do vej mbasa, ja më mirë që nësi, ma së mërë me vogërstira. Më së mërë me këtë është dialektore, e kuto. Bushati? Bushati, po. I dërgova një letër të mbyllur. Me e-mail, e mbylli aji atje, po. Do të apërsh, i thash, do vesh drejt edhe... Të Bajdeni. Pse, vete do të ambasador jonë të Bajdeni. Qarë të uatë, ma? Po, po, vete do të apërsh, kush pjerë në Shqipëria sapi, që? Po, jem të reziti. Po, jam të reziti. A ju e thërejt sa të dojë Bajdeni, mu? E thërejt... Edhe kabinetin. E thërejt... Ervinia. Ambasador jonë në... Po, që të ambasadori i Shqiptar në Amerika? Kemi hedhur miliona për du bera ju vend, okonin të dukur. Po jem të reziti. Po pse? Ashtë do më lesh të asë më baroj këte se shio mishti si më bëhet. E të pash më fjallë. Kemë mua 50 që po, vazhdo. Edhe, ja qoj zarfin a i. Mirë ti, për këta miliona që në ndihin, duan të ndihin. E qove të qonë dhe zarfin. Bosi më thotë mbasë që së more. Bosi të ty, bushati ty, se ti bosi të rasin, kështë? Ha, vata, takova, tha. E takova. Po? Po më kam bërë një gabim, tha. Qa gabim, tha? Arova ti e pja zarfin, tha. Qa thua? Në këthe vakëshu, tha. Jenë vete? Shpeti, thash. A ty të erë në sy, ty. Ku mi peja, aman? Po se më se të di mirë fare se si, që ndodhë me ty në këto raste një dhe kur... Ska nevojë, thash. Ashtë. Që ti e ke, e ku ma telefonin me... E, do nga këtati me touch, po, celular, të përgjohen. Ha, e ke link shu që së për... Ha, e kupto. Linë toksore, e goni. Linë toksore që vetë kablin në oqane. Sa është ora i thash? Ora. I the Biden i ti. Ora në kërë. Ma kërën qik Amerikan që se në vdikje. What time is it? Four, tha. Four, ora lokale i thash unë? Po. Për një orë jep doreqen i thash. Pa doreqen? Për ndryshe me mua. E pse do të thoshte ti me njëherë, po kush je ti? Bosi Leshit. Po më pyetje. Po të pyeti çfarë? Kush je dhe nga po flet tha? Po Jeffrey Zennelson i thash plas nga Vila Enverit në Pogradec. Sa dëgjoj Enver. Jo, jo. Dha dore që, ha? Doli o për njëshë? E, faktikisht, për qarë syë pate që e hoqe? Qfarë syë? Pse? Qfarë? Po ka bënde shumë në fundë, dhe në... Dhe në burodhë, dhe në sa veprime... Qa të amondi?
Ja shikojni, thot. Pa, par të shikojmë ti, Donato. Ku një kolash, thot. Pa... E më gjam pak me ti e një qerin ti. U shkon, ma. Këtej, këtej, do një pa para atyre. Këtej, këtej! A, shte. A ty u fletë pëmve e ndeja. A i po hapë për të qatër në qashtë. Hajde këtej, këtej, është këtej. Po mirë, u gogja, pëse potencial. Opa, Susan, Jeffrey, thot. I'm staying in the race. Yeah! I'll beat Donald Trump. I will beat him again in 2020. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. Atëllon, President Putin i Ukrainës. Pra ndaj thot Putin i që kam Ukrainën është e imi, ja. Kam si timen. Po, e kam si timen, po të vetës i e ka. Po shumë. Po, po, ndaj po themë. Që kam të temë. E, këve kuptoj. Për fundimisht me fjallë e mbyllë me Bidenin, në? Po tani, Trump i qa, se mi isha me mondi që po pija kafe. Në qartë. E më tha që aji Trump i tha, kështë nëzirë një atjeta i shakatore të madhe shumë. Qa kështë nëzirë? E, se një gjokë, si thonë gjokë? Gjokë? Gjokë. E, Trump ironizon Biden, nuk kam baruar, kur të zgjohet, do të haroj që është të requr nga gara. E bukur, ha? Për kjevë, ha? Interesante. Se ky? Ha? 78 vjeç. E, ba, janë 3 vite, ha? E, 3. Se së mbush edhe këtë thua. Gati po ja be edhe këti. U ka pilafosesh edhe këtë? A, u, goni që janë të thela. Nuk e dija që atentatin ti organizohe. Me... Jo të ashtë i më s'falë. Mira, mira, vash, o burde, jote. E di pse ka më të ajo? Mua kishtë marrë Zelenski në telefon kë. Trumpi, këtë lepurin e Ukrajinës. Pse ka minatë në këtë, Jeffrey? Nga gjatësia, e qarë pas. Jo nga gjatësia, s'mbush aja. Ja. U s'mbush. Arë si të ka i filmi Elenë e Trojës, si ta me në lao për paridin. E të më këtë rathuar, boj! U ka i. E ka një, po i bëhet nami dhe në Ukrajinë, si ka mirë punët. E kështë marrë i kështë që, e dë gjove ti? Ja, dë gjove si këshu, se lajmë këshu është. Kandidati Republikan për president të SBA-s Donald Trump tha të premten se kishte folur në telefon me liderin Ukrajinas Zelenski dhe u zotua të jep të fund luftës së vendit Europian me Rusin. Unë vlerësoj presidentin Zelenski, sepse unë si presidenti juaj i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara do të sjell paqe në botë dhe do të jap fund luftës që ka kushtuar kaj shumë mjet dhe ka shkatëruar familje të panumërta të pafajshme, tha Trump në platformën Truth Social. E... Po do vendosi paqen bot këtu do të vit që nesër vëlla. Ku do vimë? President do gjithë botës. Pse presidenti i Amerikës? Të bëmë edhe i Shqipërisë. Po ne në paqe jemi, më çfarë më. Paqe jemi pa ngelim me ato virtytet që ka president Bajrami. Rusi, po, Ukrainë, Izrael, Palestinë, kanë. E marrësh po ky tha paqen në botë, do të. Në botë. Po si do ta vendosë paqen, do japi Ukrainën komplet Rusisë edhe mbaron filmin. Paqja është pastaj. Çfarë të duan ata? Po po. Ë? Të marrin çfarë. Po normale, normale në fund fundit ato që ka aty ai vërtet ruse janë, nuk diskutoj. Tani te kjo partia e Gomerve, se partia e Gomerve është apo jo? Normale, simbole dhe kapes tash, ë. Jo, mos simboli, partia e Gomerve. Kultore, ë. Po normale, po. Tani këtë të Gomerve e ka marrë nga Rama këta Amerikanët. Si ka në... Ne mi gomerë punojmë shumë... Ne morëm nga Amerika. Ne morëm nga Amerika? Po. Oh. Pse ka gomar Amerika? Qa do dhjesh? Qa thua? Qa thua? Po. Oh. E dhe tani këta që janë këshu, tani dozien në komentën e gomerëve? Dozien 6-7 më të fortët. Gomerë më të më dhejnë. Edhe do... Do... Dal njeri. Po sikur tjetë gomaritësa jo, apa? Edhe gomaritësa. E po, bëllë tjetë punëtore. Sepse Obama, si, po fkisa me mondi, po, ta unë nuk e njofa. Se kam bështet. Nuk e kam bështetur. Se është e thela, se diti pëse se kam bështet. Po pëse? Vazhdo më graj, go marrë. E mirë, mondi jepe këtë qatot kjo Obama. Obama falenderon Biden, po nuk e mbështet Harris për garën presidenciale në SBA. Po mirë, nuk mbështet Harris, po për në tëtë Kamalën. Mbështet si Kamalën, dhe mos ta mbështet së Harrisin. Mund të
vetë e shoqja. E Kamalës. Kujtë? A më ti të qenë në të redhe, e këti o e këti? E kujtë, Obama sa. Michelli? Michel. Michel? Se mundje të, pandaj e nuk është të? Pri, duro. E dhe gjova në që thatë me do betë një beteje fuqishme për të nëzjerë njërës potencial për balë. Ti faktikisht e mështetë këtë Kamala Harris? Dola e ty. E vëse, tek po pia mua kafe me mondin, me fjallë, me tha mondin që kjo tha, kur ka qenë një senë në djeqe, ka patë mështetin ati ish kryetarit bashkisë San Franciscos, dhe e ka pasur dhe kështu aji. Dhe i ka thënë që i ka premtuar ai që do martohej mirë dhe faktikisht nuk u martuan. Thjesht vetëm se ai ishte shumë i zotit apo ishte edhe qefli seksi. E po mondi mi tha, ti po ky. Mondi mi tha, mondi i tha. Vetë ato 5 minuta i tha. Mondi ti merresh shumë llafe, më tha mua aman mos ja thuaj Jeffrey, jo i thash unë ka them, vetë fjalë. Faktikisht e ka apo kushte. Ta kur fillon të bëjnë analizën në Amerikë ton kë ke pas, kës ke pas. Mondi, publicitet, ha. Kam i qatë të vejtë Bideni? Biden. Biden, më falë. Nëse a verë teksin si do t'i. Po, Bideni. E të vejtë? Qa të vejtë? Me doktorin. Me doktorin tonë? Hama ja. Shikoj e mështë. Që janë takuar? Që ditë në parë. A, do të zëmë në në këtu të parë, ko? E. Sa ka rënë Bideni, e? Po, Berisha mbaj, tiri. Mirë, ba? Edhe, edhur këmë mi këmë aty. Kështu do përfundoni ta? Se thot... Shesh besht të vetë kjo? Vete ora... Apo jo, së shesh besht? Në tavlën... Qa është kjo? Do vje gjashtë? Do vino! Do vino! Interesante është... Po miro, Jeffrey, tani dhe të pjus, të bëj një pjotit të sinqertë dhe balë për balë. A shumë avë. Që pun ka ambasadori shqiptar të fusi hundët në punë të brëndshme të Amerikës? Që ke dërguar ti? Që ka fuqia i në qeverinë amerikane? Si s'ka më goni. Marrë vesh, pra nda po temë. Kemi edhur të ratë lekë, të ratë investi për demokracinë në atyre. Marrë vesh, ne i rëzuam dy kullatë. Për të qartë të. E marrë vesh, edhe ka fuqia ambasadorinë atyre. Fuqia. Po të thiri ambasadori ju në të morë... Ma të umi. Nuk është si këtu që ambasadorinë Amerikanë se pjot njeri. Po fare. Po e këtu asë do të bifare se kush është e... Dhe që bere ti? Po pëse se dion që ke bere. Si ma more nga goja dhe... Dërgova Sonin. Sonin. Shiko për gjigjet. Pas presionit të ambasadorit shqiptar në Washington, presidenti Shtetit Bashkuar të Amerikës Joe Biden çuditërisht jep dorëheqjen. Pse duhet fus fundit ambasadori shqiptar në punët e brendshme të Amerikës? Mos më rrobë asë më gjolë se çdo fon. Pyet Amerika për ambasador shqiptar. Ne i pyesim donit aty. Ne po ato për ne shpishin fare, ne s'dy me di se ku jemi herë. Pse më bëmë qesh pa zoti? Po ku çe pyet këto tonët me? E, ta shem për ati gjome, pas kanë gjua të e jene, pas ka dhënë të ri, ajde, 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 lale, ajde. Janë fije që s'merë në veshtët. Pa qërë thumë, a i dha të rejnë, të në të shme thonë të rejnë. Edhe këj oni, këj i gjomijës, gjabin të rejnë, mori që e mo. Kush më? Sa li ju e? A, Berisha. Po Berisha në shpiz dhe të? Më t'japin që e më më ngërë, më të rinjë. A, të rinjët në politika? Të rinjët, po. Pse ta qoj vete njëriju deri në atë shkallë, si Joe Biden ose si Sali Berisha, t'i thonë të tjerë t'ikë më relegenë se në zure rrugë. A, kopta. Shpun ka ambasadori shqiptarë që futu në të punë të brëndshme të Amerikës? Për që gjotë është i këto? A, të pjete e tira më në... Shpun ka ambasadori shqiptarë që futu në të punë të brëndshme të Amerikës? Kemo? Ja. Atje ka demokraci. Kjo është e vërtet? Tu imi në nashi. Shmu ka ambasadori jonë që futë hundët e brëndshme të Amerikës? Kot, shkjo në sonde, më dhe thosh minë ambasadori, që ti ke shpjetë, ullëm kom krisht, ti thom nesër dhe hansh buke gjizë. Ha? A the mirë? Shumë mirë e gjithë. Që një vëtë ati për gjënë badin? A pra. Po të vinë, dhinë ata në mësenë ne, si në vjenë, shumë gabim ka bërë. Ka bërë poshtërsi, i pa pjekur. Pa jamër, mos krisht një këtër. Por ka fuqi ambasadori jonë? Po kush e vene pull ambasadorin tonë në Shqipëri? Ashtu, ha? Qa thurë një mërë ju, qa. Ku jetoni ju mërë ju? Ta këtë marrë në telefon privat, bajtë një, ka thonë të gjithë, disë është puna? Bërë në dy orës, tja për shdoj që. Po rrë orë të burë dhe të kush gudzon të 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 ti? Po për pa. Aj, po s'desh vetë, s'ka forës në botë të të ndaloj. Që bajtë në
E kishe me thonë ndërhejgje, 4 si kukull, me pampers, një president që rrimë me pampers, që do të... Pse me pampers? Me pampers ka pas lejtë dhe i ka netë, prapë përshu. I biri e kishe ma një rrugë të shthorur, drogë, prostituta, drejnë, biri. Që që nuk kishe... Keni siguri për të që thoni janë... Jo, se gjithë gazetat kanë shkujtur, që se gazetat kanë egzegjuru dhe neve. Në më ka dhe media që e punën e të kundër të dhe njërë. Jo, unë shumë dhe këto media të Shqipërire. Po pra, kun ka ambasadorin që fundot e punët e Brendshme të Amerikës? Kush e pyet ambasadorin shqiptar? Ambasadori shqiptar deri në Maqedoni e ka forcë. E ka forcën. Po atëherë çfarë ndodh? Pse u tërhoq Biden nga presidencialet e nëntorit? U tërhoq se ti e ke paqe mosha. Si të tre herë shkallë pa u zhul një herë. Tani më dëgjoj mua. Ti që e treguara që Zoti që e detyrove Bidenin të abdërëqe. E detyron të sa liberishën dhe mere telefon tani të adjoj këtu hapë. Mere telefon tani... Të detyroj unë në sa liberishën, pse? Ti thuash, jep dërëqe, të riqu nga partia, hapi rrugën të rinjve. Ke bëth, hamban. Rria tani mos ta mbush mendje. Unë i thash ati mos i dhem këtia. Ba, si thua do të këtia, pjot sa liberisha e vetët. Mirë, vetëm qëtësi, mos më ndryj në biset. Doktorëm i mbrema. Elu. Elio, kush është? Gjevahiri jam... Gjevahir... I Fekofit, që bëjmë atë dyshen me kohë. Gjevahiri i Pekofit. Fek, do me thërë po, gjeshtër. Po. Po, si, urdhër, qa problemi ke, si më të azitë, se jam në arrest të pjak, nuk me lehet të flasë më shumë se 24 orë. Jo, unë flasë nga Vila e Nverogjës në Pogradec. Ku? Me pushime. Ate, në Volorek? Dijo. E keni atë varkën atje, që kam dalu fotografi? Doktor... Urdror... Tashi... Ti e more vesh që unë i thash Biden i t'jap dore... Po, diçka kam dëgjue, po... Tani Biden i flinte në bjusë... E kuptor... Po, tashi më dëgjot ti, doktor... Urdror... Do japësh urgjen t'i shdoreqen dhe t'ja ullash stafetën brezit të ri... Urdror... Kaq... Kush... Edhe një, të lutem, edhe një herë, ma jep edhe një shancë, Gjero, edhe një shancë të lutem, edhe një herë, o veqe dhe një herë, alo, Gjero, o të më shputam. Po kujtë jam banë mërë doktorit, mërë që jenë të resi? Dhe me thënë, s'ka kush guzonë, e dhe gjove dhja. Bëri thirë për bashkim. Thirë për bashkim, arë. Do bashkin? Për bashkim, bashkim. Bashkim. Të bashkojnë të gjithë, pa dalin feje, krahinë dhe ideje. Rëth frontit nacional shkrimtar në konferencën e pezës. Bravo. 6 meshtator 1922, dhe gjojë dhe doktorit. Dhe gjojë, dhe gjojë. Thirëja ime e zemrës është për të gjithë demokratët dhe demokratët. Të bëjnë çdo përpjekje për rikthimin në shtëpin tonë të përbashkët, të se cili demokrat e demokrat, që për një arsye apo për një tjetër, nuk u bashkuam me ne gjerë sot, ato probleme që dhe mund të ndaj nga njëri tjetëri, janë mikroskopike, krasur me çështjet e mëdha që na bashkojnë, është detyrën tuaj të shtrini dorën, të trokisni tek çdo demokrat edhe demokrat, pavarësisht se sa pak janë ata që ende hezitojnë të bashkohen me ne. Duam të bashkohen me çdo shqiptar që i thot nënës nën, babajt baba, kundër kësi agresioni primitiv që kërkon ti numeratoj ata të bashkuar. Fuqisë sonë, asë gjë në botë nuk e rezistonë. Opse, këtë të bashkojmë me gjitha ta që thonë nënës nënë, babajt baba. E? Opse, Rama qaj thotë babajt edhe... Si, thotë o ba, o ma. Aha, na këtë dalohet. O nënë i thonë këtë, shumë interesante. E dhe vërtet, u, mos e kishte me kuptim të trefisht. Qa trefisht? Ata që tha që çdo demokrat pamarsish nga ato mikroskopike ato që na ndajnë. Po. Për kë ka pasur thua ti? Për ndarje të vogla që është në këtu. Po për kë ka fjalën thua? Që me bashën që... Luli ta? Me Luli. Me Luli luaj vendit, lëviz nga vendi, lëviz e bythën. Ha. A pra, Luli... Ha. Je pujnë në shosh. Ku je? A pjetër Luli për Berishëna.
Borë ka thënë atyre në shtator të 2021-shit, 2022-shit, që a ishte? E tresh. I tha, jo, jo, e treshit jo. Zbardhja vendimit të skandalos të njëmet jeshoj t'i hap rrug, rekursiton të me njërshëm në gjukatë të lartë. Ne nuk e pranojmë pa drejtsin Shqipëria meriton më shumë. Por këtu kam, Shqipëria meriton më shumë, edhe meriton. Edhe anë i krason të anë i lullë bashkën ti me Sali Berishëna. Djali i ri, me diapazon, me horizont, me vizion. Doktor. Edhe, qa? Po, iku doktori, marrë doktori, po teme të dëgjoj lullin, programin. Foli për në rinin, për në rinin. Për rinin, ore, Gjefri, e di sa ka fol. Sa që meritojmë në mërë? Ore, po, pse, ne jemi rinia. Je flenë bjithë t'i e si Biden, në shkun kam e t'yre. Për rinin në dëgjoj. Hajde, lulli. Një kom që nuk garanton rinin vdes. Kom Ndo. Shqiptar do të përparoj, e do të zhvillohet për mes zhvillimit e përparimit të rinis shqiptare. As një ri dhe ere shqiptare nuk do të mbetet pa studiuar, për shkak të pamundësive ekonomike të familjes e ti apo të saj. 10.000 të ri do të përfitojnë stazhe me pages pas përfundimit të shkollës e lartë, si një urë mes shkollës dhe të punës. Pa. Të punës. Pa. Angazhimi ynë është që rinia shqiptare të ketë të drejtën dhe mundësin të arsimohet të marë profesione konkuruse në një treg të zhvilluar dhe të garantoj një jetë mirë për vetën e tyre, familjet e tyre dhe mbarë shoqërin. Urdhra, qëfar do ti më kujtoj të ajoj që bënda atere për promo, Lulli, që i shkon dhe të autobuzi. Ku shkon? Ktheu. Po fermerët! Po ta kushurin të tu aty, fermerë fshatarë që janë. E më ikë. Po mërë që, do në tanë malikë protestuan, se është ullur qmimi madhëve bujësore. Ku ka more? Është synim rinia, fermerët, hajde Lulli, qa ke për fermerët? Fermerët shqiptar janë më diskriminuarit në Balkan. Me planin tonë, kjo merë fund. Me subvencionet drejt për drejta Urdra. Për fermerët 100 milion euro. Urdra. Me investime për infrastrukturën në zonat rurale për 50 milion euro. Dhe me aksesin e garantuar në tregjet e brendshme dhe tregjet ndërkombëtare, fermerët shqiptar do të angre kokën toka. Dhe puna e ti do të kthehet në mirëqenje për qindra mira fermer, familjet e tyre dhe ekonominë e Shqipërisë. Urdhëro, po për familjen shqiptare, më pra të që tha me fëmijën e 13-20.000 euro, po për familjen si koncept. Dëgjoj, më hama mos marrish si budalla. Dëgjoj. Familja shqiptare është në qendër programit tonë qeverisës. Urdhëro. Me fondin për mirëqenjen e familjes, ne do të subvencionojmë plotësisht interesat e huas për 30.000 çifte të reja në blerjen e banesës së tyre të parë dhe themelimin e familjes tyre. 2.000 euro bonus për fëmijën e parë dhe dytë, 20.000 euro për fëmijën e tretë dhe shkollë gjatë gjithë ditës për fëmijët e shqiptarëve me drekë shtetërore të paguar dhe me kurse për teknologjinë e informacionit, gjuhët e huaja, artin dhe sportin deri në përfundimin e orarit të punës së prindërve të tyre. Ky është fondi për mirëqenien e familjeve, angazhimi ynë kryesor për një Shqipëri që meriton më shumë. Hajde këtu, Adnan! Adnan! Iku. Po e ka program, është programor ti? Iku e i thë vetë bëj fëmijën e tretë, tëtë. Për të nësë për të dytin! Dje, nga i parin e i tretë, hajde. Si ndronë marshat shumë ordial. Hajde urdhëra. Mos u çmend pastaj, edhe mos ki besim tek e ardhmja, tek një Shqipëri që do bëhet, sepse par dje thoshte Mondi, Shqipëria do bëhet vetëm kur mos ketë shqiptar. Shumë gabim Mondi, është reaksionare kjo që ke ti. Ha? Pse gjuna? Tër ky program. Si gjuna më? Pse gjuna? Tër ky program dhe s'ka parti o si se gjuna? Si s'ka parti, po si s'ka parti? Po ku ka parti? Si s'ka parti, ka partia, Partia Demokratike. Po bërin do bëjnë rekurs. Ja kanë mbledhur vulën. Rekurs. E rekurs. Ua, sa fjalë, rekurs. Jo. Kundërshtim, o quhet vendim. Mirë, kundërshtim, edhe kundërshtim. Mondi, aprovohet. Aprovohet. Më ngri dorën, aprovohet. Hajde, publicitet. Bravo, Lulli. Ah, po të shikoj e i lirë metër me motor. Shikoj, shikoj, do të shikoj shmirë ti. Si e kishtë aje, Valentino... Rossi. Rossi. Ku të keqen e këti me valja? Shikojnë që këtë. Mirë mëngjes të gjithëve nga do përdoli, ju uroj një të djelë të mbarë, valet tona më të larta. Dhe motorët tonë më të kaltra.
Mos o like se do bjesh, o like. Tu or tu. Ku e dhe? Dredbar. Në lëj veta. Dredbar. Bravo, bravo. Po që u zhyt në Valbon, atë farakulli. Shiftot, ore. E... Si ka thënë ti që të mbliden të bëhen... Po mirë më, të, në këtës... Shikoj, in... shikoj. Ka lagur trupin. A, në pa lagur trupin fare. Amandi, i thuaj të lagit trupin orti se... Lagit njerë trupin, merë temperaturën ka kaluar ujt, atë pasaj... moshën edhe... Një ares kardiak. Ja, i the mund të të... Dhe të kështë e thënë. E, po krye veprën se përnda të ala shumë. Êshtë këmi komisioni për sistemin Teams. E. Saliani që është kryetarë. Qa ka bërë me këta socialistët? E, më kur të them të qeshë sa të dhjetë qërë. Jo, për plasë. Po të dëgjoj, qikë dëgjoj. Po që të të ngri koha në tualeta, për ditë më radhë, për të shmangur mbledhjet, dhe të dini nga mbledhja, se s'du të them, po si a i dut, për të mos u këthyrë më, se nuk do një transparentës, ju keni mohuar mundësin që të kryzojnë provat dhe të bëjnë këqyre. Pra ju do mbani krau në njërës anë, për të da fut, po e them populore, palës tjetër. Po që ndruat shumë kohë në tualet, nga troni vëndin edhe shfryni këtu. Nuk është vëndi këtu për shfryrë, o zotrinjë, tu është vëndi për të etuar. Mos shfryni këtu, o zotrinjë, në tualet është e i muhabet, nuk është tu. Së dyti, po që ndruat gjatë në tualet, bie erë kjo punë. Edhe po bie shumë erë, dhe ne kemi arritur të zbulojmë gjërat të lahtarshme deri tani, po ja u them, po ju jeni të shqetësuar, po mos se shfaqni. E, po qatë të që në banjë është për të shfryrë? E, fryesh këtu. Fryesh aty, edhe të shfryesh në banjë. E, pse ku aty, ti do t'i të... Ti do një event, atë, dhe jeshtë, e, gjoni, bel, serios. Jo, jo, se nuk e dio, jo, përso s'kam që nasë njerë në deputetë, ure. Fryesh aty. Fryet aty, edhe të shfryesh aty. Edhe ata ku këthejnë, këthejnë të shfryrë? Këthejnë, pa ta, pas e betë. Na, mirë. Pas e betë komisioni? Bjera, bjera. A, ua, qëfar komisioni, e? Qa the, Mondi? Filimi mbarthët. O, të i rofshti, falem. Mondi, kështu është, fryesh këtu dhe qërësh atje. Ose... Po, po të shkëm ne, fryemi atje dhe qëfryemi atje? Jo, jo, ne përshamu u qëfrymë sot, u qëfrymë sot, po. Nesër fryemi të martë që të qëfrymë për kur. E kupton sa e thellësh kjo, më? Qëfar t'ju themi të dashur mi? Po qëfar do një me, mërë? Ja, kështu është, u fry Bajdeni, e qëfry u këtë burë. U fry Berisha! Natë në mirë. Ajde, ajde, se janë të thella për t'ju o mëndin, a i bekë edhe me shenjë. Natë në mirë të dërë. Natë, natë.